me shumë seriozitet dhe të ketë një kohë kushtuar le të themi parandalimet të këtyre problematikave dhe adoleshentët apo të rinjtë gjejnë veten prej të informacioneve të një pjese të grupit prej tyre, të cilët e shikojnë si diçka ku marrin kënaqësi, ku ndajnë momente të bukura. Është shumë e mirë, i thon njëri tjetrit, është shumë e mirë. Provoj, është cool, nuk është asnjë gjë. Pra përdorin. Pastaj çfarë rreziqe ka do ndaj thotë Esmeralda? Mos harrojmë nga praktika ime profesionale, një pjesë e konsiderueshme e personave që vinë për trajtim për atakët e panikut dhe jo vetëm, janë ata që kanë kontaktin e parë qoftë me marijuanën, pa pasur nevojë të shkojmë te drogërat e tjera, te kokaina dhe te tjera që rënda. Përmendën. Por ama mjaft edhe një eksperiencë e parë me cigaren e hashashit të bën që të përjetosh një atak paniku, ta shikosh veten në dyert e urgjencës kardiologjisë, dhe më pas vazhdon një kalvar vuajtje emocionale, edhe pse ti nuk merr më përsipër që të ritentosh, le të themi, të konsumosh sërish. Ky është pozicioni i fëmijëve, po prindrit. Do me thënë, ne sot e bëjmë emisionin të ju tregojmë prinderve me detaje të fiksojnë format, të pak të në të kenë informacion për format, për dukjen, për pasojat, për sa kushtojnë që do t'i kthehemi pastaj, cilat janë zonat më të ekspozuara të krye qytetit, në vetvete prindrit, kanë frikë të i marrin këtë lloj informacioni me detaje, i rrin pak larg? Një pjesë e prindërve ndoshta e kanë këtë lloj informacioni, po një pjesë e mirë refuzojnë. Refuzojnë. Nga natyra njerëzore, njeriu është krijuar në mështin që i duket probleme, i duket probleme shumë i largë. I duket probleme shumë i largë, ndonjëherë besojnë verbërisht te fëmijët e tyre, dhe te gjithçka ata kanë predikuar dhe kanë bërë moral, edhe në rastet kur vetë prindrit nuk janë vetvete modeli më i mirë, le të themi, brenda familjes për fëmijën. Fatkeqësisht një pjesë e jona na duhet që të punojmë me orare të zgjatura, kemi garancinë që po bëjmë më të mirën e mundshme për fëmijët tanë, por nuk jemi fizikisht prezent, nuk harxojmë atë kohën cilësore që na duhet me fëmijët në mënyrë që të jemi brenda dhe na duket e pabesueshme, ne duhet të mësojmë që fëmia jonë konsumon drogë. Na duket diçka larg fundi botës që ka e papranueshme. Nuk e pranojnë. Që ka filluar cigare nuk e pranojnë. Le më pas. Mos flasim për një pjesë tjetër. Letë që prindër shpoqë në fatë fërë në cigare. Po e përmundi pak më parë, shëdim shme që prindi arrin edhe thot le ta kem para syve dhe kjo është cigare. Shiko, e diskutojmë pak më vonë këto, a është kjo një mënyrë apo një praktikë e mirë apo e gabuar? Ka njerëz që mendojnë që kjo është një praktikë e mirë për sa kohë nuk e shmangëndo. Po e diskutojmë në një moment, okay. Në një moment të dytë. Po. Në punën në shkollë ne kemi patjetër takime informuese. Dhe dua të them që edhe këtë vështirësi e kanë për prindrit. Kur vinë, në ato pak minuta që qëndrojnë, interesin kryesor e kanë te notat dhe jo te mirëqenia emocionale apo pra nuk vjen të më takoj mua dhe Gracielen që ka qenë kolega ime në përshkolla, të pyesim më për mirëqenien emocionale, si është ndjerë, a ka pas në shqetësi, a ka ardhur te ju, po vinë tek ajo lista e notave, edhe ajo është e rëndësishme, nuk po ja heq rëndësinë, po përpara kësaj, dhe kësaj që po thotë Ariola, kjo merr shumë rëndësi. Që ti të bësh një seminar informues me format, mbase ata nuk do qëndrojnë kaq gjatë, është kjo që janë të angazhuar në dy punësime, me zi e gjejnë kohë dhe kur e gjejnë kohë dhe vinë në shkollë, vinë për një periudhë shumë të shkurtër dhe duan mësuesit e shkencave kryesore dhe më ka ndodhur që kam dëshiruar të bëj takime informuese dhe më ka lënë një hapësirë shumë të shkurtër me vedije që kjo që po thua, okay, se ne e dim, domethënë që është i vështirë një prind të thuash që ti ke mësuar dhe ke kuptuar që fëmia e tij po përdor drogë. Prindërimi si proces për çdo prind është i vështirë dhe mënyra se si ti qasesh që un kam një informacion të ri për të dhënë. Se mbase ata mund të shikojnë se çokoladat e nuk e din fare ato Louis Vuitton.